Kamionët që bllokuan rrugët për 20 ditë në 13 lokacione u lëvizën nga vendi. Por është një barikad në Mitrovic, her psiqike e her fizike, që nuk u largua për më tepër se 23 vjet. Vitet e fundit, ajo ka marrë formën e një pengesë të shkurtër prej betoni në pjesën veriore të urës mbi lumin Ibër. Psiqika e ballë, kur e shet që është e uzurpume, e nalume, me kërë smyshkën, të lash me e madhët s'ka. Por për du ka më njëri mu pajtu me ta nësët, s'ki që bënë. Por të lashin e mbi dy dekadave që ruhet nga policia vendore e edhe nga jo ndërkomtare, Mitrovicasit po thonë se ka ardhur koha për ta larguar. Mendoj që këtu bashkësia ndërkomtare, Brukseli, Amerikant e tjera munën me ndikua kjo muhi kjo me qarkullu njerëzit, sa ata vetë Bashkimi Evropian i ka kufit të më thonë i ka pa pengesa në të naunë me leviz, molnat njerëzit e tjera. Ndonë se këmbë mund të kalohet let, barikada e moqme me raste, ndjel frik tek vendasit. Edhe si s'ka kam janë këtu është me pe beton, është një fasi barikade, po kena apet frik me shkuë për shemë lanina, po duhet me shku rrët. Me gjithë këtë, komshin të serbëve janë optimist se gjendja do t'i rikthejet normalitetit ndonë se ka vënejsa. Ose kam bete i tash, veç falë mos angazhimit të duhur, tensione për kase, për heqin e kësajna. Kur farë problemi nuk sjellë kjo heqin e kësajna, realisht dikun 5 minuta punë. Mitrovicasit thanë se nuk duan të lashe tjera me serbët, derisa shpresojnë që kjo pun të zgjidhet në mënyrë paqësore.